Në fshatin Polluzh, u inaugurua fillimi punimeve për zgjerimin e rrugës rajonale R102, Komoran Skënderaj, segmenti Komoran Marin. Në pranitë të qytetarve dhe shumë personaliteteve të jetës, politike dhe kulturore në vend, në fjalimin e ti, Ministri Ministrisë së Infrastrukturës, Pal Lekaj, tha se me anë të këtij investimi po mundësohet lidhja e Drenicës me pjesët tjera të vendit. Drenica gradualisht po kompletohet me infrastrukturë moderne dhe kjo që po bëjmë sot është një dëshmi. I garantoj qytetarët e kësaj ëndre se nuk do të ndalemi me kaq, por do të vazhdojmë ta trajtojmë me prioritet mundësinë për investimet e tjera, siç është rruga nga Feronikli e që lidhet me autobusin Prishtinë-Pej e gjatë rreth 6 km. Me këtë rast të pranishmëve me fjalë rasti ju drejtuan edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, kryetari i Drenasit Ramiz Latrovci dhe kryetari i Skënderajt Bekim Jashari, të cilët pohuan rëndësinë e kësaj rruge për Drenicën dhe pelegrinazhet e prekazit që kalojnë nëpër këtë rrugë. Ne duhet të zgjerojmë rrugën, ne duhet të përçojmë mesazh përmes këtij projekti dhe të gjitha projektet që la zhvillojmë, se Republika e Kosovës është shtet. Në duhet me pas besim të tënë, se është shtet i shenjt, si që është dhe liria jonë. Dhe ne do t'ecim për pare, do zhvillohemi si shtet, mirë që t'ecim për pare, dhe qytetare tënë, t'kem perspektiv t'jetojnë këto. Drenis, Gjakull, Prizren, Gjilan, Podujev, Prishtin, edhe në gjithë Kosovën. Ne do t'i kemi marveshjet dhe bashkëpunimin me kome ta, sepse kjo rrugë është e nevojshme për gjithë qytetarët. Rruga që filloi para 3 viteve nga klina e Epërm deri këtu në Polluzh, dot nga kryeministri i atëhershëm, ish presidenti i tanishëm, zoti Hashim Thaçi, do të është një rrugë që ka lehtësuar qarkullimin e miliona qytetarëve. Kur e themi miliona qytetarëve, do të lidhen ka fakti sepse vetëm në kompleksin memorial Adem Jasharit, që nga pas lufta deri më sot, ata që kanë gjetë ku të shënohen në librin e përshtypjeve që është aty, janë përmbi 12 milion nënshkrues, e lere më sa nuk e nënshkruar. Rruga rajonale R102 segmenti Komoran Morin e gjatë 17 km do t'i ketë 4 korsi dhe të gjitha elementet tjera përcjellëse, sipas standardeve të kërkuara të kohës, e buxhetuar me rreth 7 milion euro.